Forcat e sigurisë në Mianmar përdorën plumbat e gomës dhe gazin lëcielës për të shpëndar protestuesit në qytetin Dawei, ndërsa vazhdon rezistenca popullore ndaj grushtit ushtarak. Mjekët njoftojnë për plagosin e të paktën 6 njerëzve. Pamjet filmike nga grupi mediatik lokal Dakina Insight tregojnë fillimin e përballjes ndërsa policia përdori gazin lëcielës dhe plumbat e gomës për të shpëndar protestuesit. 10 ramira njerëz kanë protestuar çdo ditë nëpër qytetet kryesore të vendit. Punonësit e shërbimeve etike në Mianmar po drejtojnë lëvizjen e mosbindjes civile kundër regjimit ushtarak të vendit. Protestat kundër grushtit të shtetit kanë tërhequr mbështetjen e 10 ramira njerëzve në mbar vendin, të cilët po kundërshton njuntën ushtarake që rrëzoi nga pushteti dhe arrestoi udhëhecit civil të vendit. Lëvizja e mosbindjes civile ka bashkuar profesionistë nga fusha të ndryshme të jetës, që nga punonësit e bankave, mësuesit, inxhinierët, avokatët dhe punonësit e kujdesit shëndetësor. Në qytetin Mandalay, mujtë u bashkuan me protestuesit ndërsa vazhdon rezistenca popullore në mbar vendin kundër grushtit të shtetit. Pavarësisht kërcënimeve për përdorim të forcës dhe ekipurse, qindra njerëz protestuan kundër juntës ushtarake me kërkesat për lirimin e udhëzve civil të arrestuar. Në qytetin më të madh të vendit, Yangon, policia ndërhyri të shtunën për të shpëndar protestuesit, ndërsa arrestuan shumë prej tyre. Reagimi i forcave të sigurisë është bërë gjithnjë më agresiv gjatë ditëve të fundit, ndërsa autoritetet ushtarake përpiqen të shtypin vullnetin e protestuesve në mbar vendin, të cilët kërkojnë largimin nga pushteti të juntës ushtarake dhe lirimin udhëhecve të zgjedhur nga vota popullore.